Janë mbyllur bisedimet mes komisioneve të Izraelit dhe Palestinës. Mbas përfundimit të bisedimeve, ende problem mbetet çështja e të burgosurve palestinez në burgjet izraelite. Palestina kërkon lirimin e 350 të burgosurve të saj, ndërsa Izraeli ka firmosur vetëm për lirimin e 50 prej tyre. Sot ka mbritur në Egjipt sekretarja amerikane e shtetit Albright, e cila do të takohet në vendin e piramidave me Arafatin. Këshilli i Sigurimit i OKB-s është mbledhur në një sesion për të diskutuar ndërhyrjen ose jo të trupave të Kombeve të Bashkuara në Timorin Lindor. Megjithse incidenti i dieshëm kërcënoi realisht jetën e vëzhguesve të OKB-s, pasi policia e Timorit goditi ndaj protestuesve pro-pavarësisë përpara se listë së vëzhguesve ndërkombëtar, sot Këshilli i Sigurimit vendosi që trupat e OKB-s mos të hyjnë në Timor. Por tani gjithçka që mund të ndodhi në ish kolonin portugeze do të rëndojë mbi Indonezinë. Nga ana e saj, Indonezia ka çuar sot 300 forca speciale në Dili, kryeqyteti i Timorit Lindor. Përfundimet e referendumit do dalin në fund të javës. Moska, dy ditë pas atentatit ku u plagosën 41 persona, sot ka kaluar një tjetër provë. Në një stacion treni pas njoftimit për vendosje të një bombe, policia ka evakuar 200 persona që ndodheshin në stacion. Bas kërkimeve, u gjet vetëm një pako, e cila kishte brënda fishek, armatime dhe bomba dymuese. Ndërkohë në Dagestan ka pasur sërish luftime dhe bombardime të ashpra mes rebelve musliman dhe ushtarve rusë.